Mirëdita. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën nga COVID-19 në vendin tonë në 24 orët e fundit. Vijon të ketë shtrime të reja në spital me simptoma të rënduara si pasojë e COVID-19 dhe raste të reja pozitive të identifikuara nga epidemiologët në teren. Fatkeqësisht, një 74 vjeçare nga Shkodra dhe një 82 vjeçare nga Tirana, me disa sëmundje bashkëshoqëruese, kanë humbur jetën në spitalin infektiv si pasojë e insuficiencës respiratore progresive, pavarësisht trajtimit në terapi intensive dhe përpjekjeve të stafit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve të të ndjerave. Aktualisht, në spitalin infektiv po trajtohen 71 pacient, 10 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Ndërkohë, në 24 orët e fundit janë kryer 269 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 45 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 21 raste në Tiranë, 10 në Shkodër, 4 në Elbasan, nga 3 raste përkatësisht në Delvin dhe Kurbin, dhe nga 1 rast në Kruj, Kukës, Lezhë dhe Saranë. Lajmi mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 57 qytetarë, duke e çuar numrin total të të shëruarve në 1516 që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë, aktualisht janë 999 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Numri i rasteve të rritura në 2 javët e fundit e ka vendosur sistemin shëndetësor në gatishmëri të shtuar, por në të njëjtën kohë është edhe një apel për të gjithë qytetarët për të qenë bashkëpunëtor në këtë betejë. Ju lutem, respektoni rregullat, duke ruajtur distancën nga njëri tjetri, duke mbajtur maskat në ambientet e mbyllura, aty ku nuk është e mundur të ruhet distanca, duke ruajtur higjienën personale, duke ruajtur veten dhe të tjerët, në mënyrë që të kufizojmë sa më shumë të jetë mundur për hapjen e COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale edhe një herë ka një lutje për të gjithë qytetarët dhe bizneset të tregojnë kujdes, sepse virusi është ende mes nesh. Mos neglizhoni asnjë shenjë të sëmundjes. Në rast se ju apo një i afërmi juaj ka ndonjë shenjë të COVID-19, ju lutem telefononi në numrin e urgjencës 127. Telefononi në lingjen e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo për çdo informacion lidhur me COVID-19.